mundi me shku në zgjedhje, sepse Albin Kurti këto lëvizjet që po i bën janë shumë kalkulime për zgjedhje të reja, por të kamuflohet se nuk është për fojnë e tina, por partitë opozitore po bllokojnë. Kështu që edhe kjo vizita në familjen e Adem Jasharit të Bacar Rifat ishte një kamuflim i veprime tina se gjoja e po provon në çdo formë, mos me shku në zgjedhje, por interesi i tij si duket. Megjithatë kjo i bie që ka provuar, në rast se ka kërkuar dikën nga familja Jashari, i bie që ka provuar të bëjë një zgjidhje. Apo jo? Dhe realisht nëse shkohet në familjen Jashari, nëse shkohet në familjen Jashari, paraprakisht do duhet bisedu me gjitha partitë. Ne dojmë me kandidu dhe me konë, kur shkon të familja Jashari, me thoni ki votat e garantume për pozitën e presidentit. Po thoni se nuk e ka bërë këtë me këto takime që i pati, sepse jo gjitha që... Me asë njërën parti e ki pas deklaratën e Bedri Hamzës, e ki pas të Lumer Abdizgjiku, që asë njëri nuk e ka tanë që o diskutu për figurën e Adem Jasharit. Edhe nuk është mirë, edhe Aleanca Nestra me e marë Murat Jasharin, me qune seancë për votim dhe mos me asiguru votat. Me dalë sigurit thënë të Vjosa Osmanit, ne nuk mujme të siguru votat, siguroj ti. Me shti në loj Bekimin, Muratin, cili do, dhe pastaj me thonë të e ki mirë me këta të luft të siguroj votat. Pra, po thoni se ishte përpjekje vetëm sa për të bërë. Mashtrim. Fiks një lloj mashtrimi. A janë koshien ndoshta qytetarët për këto që po i thoni, sepse realisht për këto mashtrime të tilla ne kemi diskutuar, të cilat ju po i referoni si mashtrime, kemi diskutuar edhe herë të kaluara, megjithatë në zgjedhjet e fundit nxorën parti bindse fituese. Po, ne duke llogaritë në ata hapa, në ato mashtrime, po llogaritë edhe në herë me çu vendin në zgjedhje, duke llogaritë se ai mundet me pas një rritje dhe parti tjera Rami edhe Nestra me bon edhe presidentin nga partia vetë dhe me kap çdo institucion, duke filluar nga prokuria, gjykata, parlamenti, gjitha të A mund ta bëj këtë? A munden që partitë opozitare të bien në rast se shkojmë në një palë zgjedhje të reja dhe vetëvendosja të rritet? Nuk do të thotë që në çdo tentativë që provon diçka me arrit qëllimin, një ndër tentativa që ai provoi ishte edhe kjo në vizitën e Prekaz. Në vend se të shkoj të familja Jasharit dhe të negocioj dhe të koordinohem se si të organizohet 5-6-7 marsi. E bëni komisionin për organizimin e OPP-së lavdishme të UÇK-s dhe nuk i futin e komision askan nga OVL-t, në anën tjetër në emën të luftës do me marrë një familje, kështu që këto mashtrime kanë filluar me ju dalë në boja si është përdurat në popull, kështu që Zoti Kurti shumë më interesuar është me çu vendin edhe një herë në zgjedhje se sa me bëni zgjedhje adekuate. Megjithatë, zotëri Ibrahim, ka mendime të ndryshme rreth kësaj edhe nga vetë opozita, sepse edhe pak më herët kishim një lidhje të drejtë për drejtë Jakub Nurin e PDK-s, ata thanë se në rast të një palë zgjedhjeve të reja, Kurti asnjëherë nuk do të mund të arrinte të merrte votat që ka marrë me 28 dhjetor për shkak të rrethanave, pra këtu dihet që po flitej për diasporën. Në anën tjetër ju po thoni se atij i konvenon. Ai po provon, sikur tash që provoi në familjen Jashari, sigurisht që nuk do të arrijnë më një numër të votave, se Vjosa Osmani ka qenë në këto zgjedhje pothuajse një anshëm në krahin e zotit Kurti, dhe nëse ky nuk e ndihmon Vjosën për të qenë presidentja dhe një pjesë, jo të gjithë, por një pjesë e listës Guxo nuk do të jenë me Albin Kurtin. Dhe a beson se në rast se nuk ka një kandidatur që do të vjen nga opozita dhe jemi drejt ditëve të fundit, nëse do të propozohet Osmani, a beson se ndoshta mendimin e LDK-s, sepse PDK-ja deri dikuve që kanë bërë të qartë se nuk do të votojnë për Osmanin, por partitë e tjera, beson se do të mund të bëheshin votat për Osmanin për një mandat? Unë nuk e di sakt qëndrimet e LDK-s, por në bazë të atyre që po i shohim në media, ata kanë thonë që po bëni marrëveshje paraprakë, nuk do japin votën dhe nuk do të bëjmë numrin e nevojshëm në parlament. Kështu që nuk e di sakt LDK-ja nëse do ndronë qëndrim, por në bazë të atyre që kem dëgjuar, PDK-ja dhe Aleanca nuk do votonin zonën në Smun. Pra më shumë edhe vetë Aleanca më shumë do të preferonte që të shkonte në zgjedhje se sa të votonte Osmanin edhe për një mandat?